Shtatorja Nën Terezës e skulptorit Vasiljev Nini është gati për të fluturuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ajo do të vendoset në lindjen e 100 vjetorit në 26 gusht në Katedralen e Shëmpalit në Detroit. E sapo dal nga fonderia artistike skulptore Pierin Kolnika dhe Dylber Neziri, monumenti në bronzi Nën Terezës është i përmasave 2 metra e lartë dhe 70 cm gjerësi e gjatësi. Artisti Vasiljev Nini mbriti nga Ohio, shpreh se shtatorja dhe busti Nën Terezës tani më krahas Kosovës dhe Malit të Zi, ndodhen edhe pranë komuniteteve shqiptare të New Yorkut dhe Washingtonit. Bër derdhja komplet, janë bër saldimet e nevojshme, pastrimet, cicilimet, këto që skulptura i ka, edhe është faza përfundimtare e tonimit që i themi ne. Duke parë Nën Terezën si një figurë shenjtore, kupton, prandaj është ai pozicioni i duarve që të Nën Terezës që man ngrohtë dhe të dorës atij që gati sa nuk preken me njëra tjetrën. Domethënë duke tendenca e ndihmës dhe ta papar njëra është marrja e figurës në studion e skulptorit. Etapa dytë vjen këtu në studio dhe në fonderi, edhe fillohet procesi i negativeve, merret negativet. Pastaj del pozitivi në dyll, nga dylli futet në furrë. Pas fure që është një proces gati 7 ditë, pas fure bëhet derdhja nëse shikoni aty. Shtatorja Nën Terezës është një vepër që ka qenë një ëndër për skulptorin shqiptar Vasiljev Nini, që kur ajo mori çmimin Nobel dhe u dëgjua për të parën herë përtej mureve të diktaturës. Nën Tereza e Detroitit është një monument i porositur nga komuniteti i shqiptarëve të Malësisë së Madhe, emigruar që në shekullin e shkuar atje dhe vjen si një dëshirë për bashkët e mbar shqiptarë amerikanëve për të krenuar me një personalitet me origjinë shqiptare, të nderuar dhe vlerësuar nga shteti amerikan, si dhe shumë popullore për shtetasit amerikan. Një tjetër shtatore Nën Terezës nga autori Nini pritet të qëndrojë si surprizë në 26 gusht në hollin e Muzeut Historik të Tiranës përgjatë kremtimeve jubilare të Ministrisë së Kulturës.